A i krenohet me mu. Shumë herë ka thonë qëfar gruaje kam që qdo kushve këshyrë, femër pa behane. I kom thonë që edhe nëse të tradhtoj, nuk e kam gjynaf prej Zotit, se ti nuk je në gjendje me knaq grun tënde as në shtrat, as në ditë të përdiqme. Mfal po du mu kyq me njëherë në tem. Jam e martume po s'po kam diqka na fak në bur hiq. E kom pas një lidhje edhe ma heret, por edhe tash të njëta në gjarje. Unë gjithmon po duhet me nga mas burit. Gjithmon kom dasht me fol në telefon. Unë shumë herë thirësha, a i shumë rral edhe shumë pak. Kur e thirësha, fol ke shkurt. Gjithmon kom pas qef me pas afer meje, po dy qysh shumë distancë rinë, nuk shprejet me mu. Dy qysh e kam një lidhje shumë të quditshme, jo veç në ditë të përditshme, po kam problem edhe në mardhanje. Nuk pe kuptoj pse. Nuk o puna që jam e keqe, bile as nuk jam e dalë. Jo me urt, edhe shkurt jom vetëm për to. Kur jam dal, edhe pse s'kam dal shpesh me to, kam dal shumë rall, por jam rregulluar. Edhe pse isha dorë për dore me të, me shkujt s'mi shkoshin syt. Kam stil të veçan, jam e but po dokna mendje madhe. Plot m'kan thonë që ki mujt shumë matë mirë me marë, po unë kam dasht veç rahat, s'tu as me tradhtu, as nuk um intereson as kush përveç tina. Edhe i kom thonë për deri sa jam me ty, kur asnjëherë nuk kam më interesu dikush tjetër. I ri gati në ushqim, në rroba, në gjithçka. Edhe pse jam shumë më e re se ai, jam tamam në kohë më të mirë. E çdo femre që kanë qef me gjithë një person kanë qef me dalë më knaq, po unë asnjëherë nuk i shijova këto ditë. Por nuk janë shumë më rëndësi këto, e rëndësishme është vetëm me mdasht. Nejse, problemi është që shumë herë me shkon ndërmend me tradhtu, edhe pse nuk bina atë kategori, por sti ndoshta mushet men, edhe du t'i tregoj që e kam tradhtu. Arsyeja është se, unë leje që nuk po mund të dalë ose ta shijoj jetën si çdo qift, por as në krevat nuk është tipi për sosur. Nuk e kuptoj pse. Shumë herë e kam zanë t'u shiku filma për të rritur në telefonin e ti. Me mu shumë rall flen, nga njëherë mendoj që nuk më don edhe pse më thot të du. Nëse më don, pse kohën e fundit nga një muj apo me shumë ka që nuk flemi bashkë. Do me thanë nuk kemi mardhanje. Unë gjithmon e ledatoj, e përqafoj, por a i si kur të mos ketë interes të kun. Nuk pe kuptoj për çka, sti qysh muj me kuptu unë çka është problemi të kaj. A i krenohet me mu, shumë herë ka thonë qëfar gruaje kam që qdo kushve këshyrë, femër pa behane. I kom thonë që edhe nëse të tradhtoj, nuk e kam gjynaf prej Zotit, se ti nuk je në gjendje me knaq grun tënde as në shtrat, as në ditë të përdiqme. Si pas jush, qëfar mendimi keni,